Shkozës nderuar, jemi në hapësirën e intervistës, do të ndaj sot një bisedë në studio me deputeten e Partisë Socialiste, Gjebrea. Zonja Gjebrea, përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Faleminderit juve për ftesën. Atëherë fillimisht doja ta nisja këtë intervistë me një problematik pak ditëve më parë, ku disa familjarë të zonës së Shkozës, ku në fakt preken edhe nga rehabilitimi i lumit të Lanës, u ngritën protestë sa i përket edhe refuzimit që ata kanë ndaj prishjes së banesave tyre. Faktësisht ndrohet vërtet edhe çfarë do të ndodhë me këtë kategori. Atëre kjo në kategori, pra këtu banorët të Shkozës preken nga projekti madh i Unazës së Re, si rrjedhoi sipas legjislacionit në fuqi, shtëpitë e tyre do të prishen për interes të madh publik, sigurisht duke i mbështetur. E kuptoj atë mërzinë dhe shqetësimin e tyre, duke qenë dhe deputetë e zonës kam qenë pranë banorëve dhe edhe gjatë fushatës po dhe pas. Dhe jemi duke punuar, është ngritur një grup ndërinstitucional, dëshiroj ta theksoj këtë me qenë se më dha të rastin, sepse mund të ketë edhe kështu në një nga ato deputetët që flasin shumë dhe s'bëjnë asgjë, që edhe akuzojnë pa të drejtë. Ky është një grup i ngritur me përbërje të kryetarit të bashkisë, drejtoreshës së shërbimit social, të përfaqësues të ARSH-s, të IKMT-s, të policisë shtetit, unë si deputete e zonës, dhe diskutojmë përsa i përket gjithë problematikave, koordinimit dhe se si do të ndihmohen sa më mirë që të jetë mundur këta banorë dhe qytetarë. Sigurisht dëshpëria jonë është shumë e madhe, patjetër që e kam përjetuar dhe përjetoj shumë atë situatën e tyre, e kuptoj, por nga ana tjetër këto janë ndërtime pa leje dhe Tirana ka nevojë të zhvillohet, duke patur parasysh një plan zhvillimor të miratuar. Ndërkohë, banorët do të mbështeten qoftë me bonus të strehimi, qoftë me kredi të buta, apo dhe me format të tjera. Ka disa, në fakt, në këtë profil të familjeve të prekura janë disa situatët të ndryshme, ka për shumë dhe raste që kanë leje ndërtimi, që të atyre do të gjendet një zgjidhje, pra ne jemi duke diskutuar të gjitha format e mundshme, me qënë se ka profilet të ndryshme. Nuk bëhet fjalë vetëm një grup familjesh që kanë leje dhe ajo mund të jetë kollajshme sepse me një VKM shpronsojnë sipas kundrejt ligjit, por ka dhe disa problematika të tjera. Ka për shembull persona të cilët kanë leje ndërtimi, po ndërkohë ata do të ndihmohen dhe do të mbështeten, por nëse në këtë leje ndërtimi ato kanë bërë një ndërtim pa leje, atëre dhe kjo meriton, ka nevojë që të sqarohet. Pra, e rëndësishme është që asnjë qytetar nuk do të ngelet pa një zgjidhje. Pikërisht kjo është pak për t'i qetësuar dhe qytetarët. Tashmë grupi i Bashkisë së Tiranës ka shkuar aty, është duke po e bën vlerësimi social dhe nga ana tjetër duke ofruar të gjitha mundësit, duke i sqaruar për mundësit që do të ofrohen. Pra, kjo është e rëndësishme që qytetarët të qetësohen dhe nga ana tjetër edhe të mos abuzohet për qëllime partijake. Ne nuk kemi kërkuar asnjë vot këtyre banorëve për kundrejt zgjidhjes së problemit, por përkundrazi. Ky ka qenë një situatë të cilën ne e dinim, edhe qytetarët e kishin të qartë dhe dinin që zona atyre do të preke nga ky projekt i madh zhvillimor për Tiranën, por e rëndësishme është që sikurse theksova, kategoritë të ndryshme të sqarojnë përsa përket mënyrës se si ato do të mbështeten. Pra, ky grup ndërinstitucional që është ngritur me këtë gjithë përfshirje që sapo tha, do të ketë një afat caktuar kohor deri ku mund të përfundojë dhe ka filluar nga puna, për shembull, por që t'ju jepet dhe zgjidhja qytetarëve që kush do të jetë ku dhe në çfarë lloj forme do ndihmohet. Pikërisht, domethënë për grupin që është më problematik dhe që ka lidhje me atë të cilët kanë ndërtuar pa leje dhe nuk kanë asnjë leje legalizimi, bashkia i ka ofruar dy mundësi për të zgjedhur dhe ka shkuar aty dhe disa nga familjet dhe kanë bërë kontratë dhe kanë rënë dakord për këtë formë mbështetje. Është pikërisht pra që ata do t'ju ofrohet një qira pa e ofruar nga bashkia. Kjo do të jetë përhershme apo varet? Kjo do të jetë për një vit dhe pastaj do të konsiderohen edhe një herë situata sociale. Në qoftë se ata nuk kanë mundësi për arsye se askush nga persona për shembull nuk është në punë, atëherë kjo do të miratohet edhe për një zgjatje prej 2 vjetësh. Pra, të gjitha këto opsione të cilat bashkia i ka të detajuar, ai ka sqaruar ditën e shtunë qytetarëve. Nga ana tjetër, ne jemi të gatshëm që përsëri të diskutojmë. Unë jam në komunikim të vazhdueshëm me banorët, kam bërë edhe një takim me përfaqësinë e banorëve. Sigurisht që do t'i takoj prap. ARSH-ja nga ana tjetër duhet të bëj gati VKM-n të cilën e ka bërë dhe ka çuar
pranë Bashkisë së Tiranës, pra janë disa hallka të cilat punojnë për të zgjidhur situatën që thash ka të bëjë me disa profile të ndryshme brenda një shqetësimi. Dhe për ta mbyllur, sa i përket edhe vetë banorëve, janë dakord me propozimet, paktën deri tani që janë parashtruar për ta mbyllur këtë çështje për të kaluar në tjera tek? Shumë pak familje në fakt kanë firmosur, po themi si fillim këtë, por jam e bindur që me një komunikim dhe me një bashkëpunim më të mirë do të arrihet. Po ta mendosh vetë, dikush që i prishet shtëpia, pavarësisht se ka ndërtuar pa leje, dhe sigurisht unë nuk do të ndërtoja kur një shtëpi pa leje në një vend aq më tepër në atë zonë që është aty, po gjithsesi ky është muhabet tjetër. Asnjë nuk është i kënaqur, sepse fundi fundit ka qenë një vend ku ato kanë jetuar me familjen. E rëndësishme është që ne të gjejmë opsione dhe mundësi strehimi dhe asnjë familjar, asnjë person, qoftë i moshuar apo i ri, të mos ketë mundësi ku të throhet. Nga ana tjetër, unë si deputete e zonës, patjetër që do të jem angazhuar për gjetur dhe mundësi, qoftë edhe punësimi, etj, çfarë mund të bëhet, pra mbështetje, gjitha opsione që do të ofrohen nga qendrat e punës, etj, dhe për t'ia lehtësuar pra edhe një herë këtë situatë vështirë që unë e kuptoj. Në fakt, në legislaturën e 9, Parlamenti Shqiptar, ju jeni deputete dhe përfaqësoni Partinë Socialiste, në fakt edhe jo më larg se sa djeni kthyer ka një takim mjaft i rëndësishëm, paktën thatë nga Roma, ku është diskutuar pikërisht për trafikimin e qenieve njerëzore, detyrë cilën e keni mbuluar në fakt edhe në Ministrinë e Brendshme, që keni mbajtur edhe postin e zëvendës ministras, por gjithashtu me detyrat e reja janë angazhuar edhe në Komisionin Parlamentar për çështjet e sigurisë dhe punëve të jashtme, mos gaboj apo jo. Cili është pikërisht fokusi i këtyre diskutimeve? Ky ishte në fakt një takim i organizuar nga Parlamenti Italian në bashkëpunim edhe me Parlamentin Britanik dhe që në fokus kishte të bënte çështjet e trafikimit qenieve njerëzore dhe se si shtetet duhet të bashkëpunojnë më mirë për të luftuar trafikimin e qenieve njerëzore, që e kemi thënë nuk është një krim që ndodh brenda vendit, por është një krim transnacional dhe prandaj shumë e rëndësishme se si shtetet bashkëpunojnë në kohë efikase për këtë gjë. Nga ana tjetër, patë mundësi edhe një informacion të detajuar për situatën që ka për trafikimin të shteteve që morën pjesë aty dhe disa propozime konkrete shumë interesante se si deputetët mund të jenë të angazhuar. Unë vetë, duke qenë se kam mbuluar këtë fushë prej afër 4 vjetësh, kam disa ide të cilat mendoj që do t'i bëj domethënë gjatë mandatit tim si deputete, pasi duhet që të kemi një bashkëpunim më të mirë të parlamentit me qeverinë dhe nga ana tjetër që parlamenti të jetë edhe një zë kritik për qeverinë, por nga ana tjetër pse jo dhe të iniciator për ndryshime legjislative për të mirën në dobi të komunitetit, në dobi të gjithë grupeve vulnerabël. Në këtë rast dhe viktimat e trafikimit e qësishëm këtu. Cila është kategoria me prekur dhe që mund bjerë let pre e këtyre lloj trafiqeve? Ne kemi bërë disa intervista këtu bashkë dhe e kemi thënë në fakt që vajzat e reja, duke filluar që nga mosha 15-16 deri në 30 vjeç, vulnerabël me mundësi ekonomike shumë të pakta, të pashkolluara, por megjithëse në disa raste ka rezultuar që kanë qenë edhe me arsim deri diku të mjaftueshëm, janë ato cilat janë më të prekura dhe sigurisht që është rëndësishme që të rritet fokusi për sa i përket ndërgjegjësimit për çështjet e trafikimit. Personat dhe çdo i ri apo i re të njohim më shumë për sa i përket çështjes së trafikimit dhe ndihmon në këtë rast, por nga ana tjetër është shumë e rëndësishme dhe një fuqizim i strukturave të drejtësisë për të bërë të mundur që çdo trafikant të vihet përpara drejtësisë dhe në këtë rast e theksoj dhe njërë, me qënë se jam akoma, po themi, me të gjitha ato informacionet e marra nga takimi së premtes dhe krijimi ndoshta i task forcave të përbashkëta, për shembull, hetimore ndërmjet dy shteteve për çështjen e trafikimit, që të kemi mundësi që të reagojmë në një kohë më të shpejtë ndaj informacioneve ose hetimeve proaktive që janë shumë të rëndësishme. Në fakt, do të mbuloni sigurisht do të keni asistencë tuaj gjatë kësaj legjislature në Komisionin Parlamentar për çështjet e sigurisë dhe marrëdhëniet me jashtë. Kjo e dyta e shikoni si një lloj sfide për mirësimin të paktën me disa vende, siç është për shembull një ndërto edhe Greqia, ku duket sikur pati një lloj lëkundje nga projekti i qeverisë Rama në zonën e Himarës për prishjen disa ndërtime, por që kjo në fakt është një debat shumë i gjerë, por sa i rëndësishëm është përmirësimi këtyre lloj marrëdhënieve për të ndikuar në procesin integrues të vendit. Ndjem në fakt të vlerësuar që do të jem pjesë e Komisionit të Jashtëm dhe Komisionit Drejtësisë, po meqense jemi te ky i fundit,
sot u konstitua komisioni në drejtimin e zonjës Skodeli dhe me pjesëmarrje të një grupi njohur deputetësh që kanë dhënë kontribut në vite në Parlamentin Shqiptar. Çështjet e fqinjësisë e ka thënë në fakt edhe kryeministri në fjalën e tij në hapjen e punimeve të Kuvendit Popullor që deviza jonë është zero marrëdhënie me fqinje dhe sigurisht që përmirësimin e marrëdhënieve me Greqinë. Në informacionin tim ka patur një plan pune të detajuar të filluar që nga qeveria Rama 1 për një platformë më bashkëpunuese me Greqinë, të cilat tashmë janë vënë, është ngritur pra një strukturë e nivelit lartë për të implementuar këtë paketë. Nga ana tjetër, mendoj që edhe ne jemi konstruktiv dhe në atë që jemi të hapur, jo, vlem të përmendet që në agendën e Komisionit dhe të Kuvendit është pikërisht projekt ligji i minoriteteve, dhe kjo tregon pikërisht sa reagojmë ne ndaj ndjeshmërisë të minoriteteve greke në Shqipëri. Nga ana tjetër, edhe Shqipëria, pavarësisht se mund të jetë një vend që ka kaluar shumë situata të vështira, është një vend që ka treguar dhe tregon që ka një pozicion të denjë në lidhje me fqinjet dhe pikërisht në këtë rast shumë e rëndësishme që në lidhje me Greqinë të jemi të fokusohemi tek besimi, tek një marrëdhënie ndërsjellë, por dhe një komunikim apo një bashkëpunim strategjik. Zgjerimi Gjebrea, çfarë vëmendje do t'i kushtohet sa i përket personave të cilët janë skeduar në fakt për t'ju bërë paralelizëm dhe me shtetin e Holandës, që pati disa artikulime sikur ndoshta do të theshë edhe regjimi i vizave me vendin tonë, pra do të jetë në fokus punës për sa i takon përgjegjësitë vetë qeverisë për këtë lloj çështje? Patjetër, megjithatë, meqense edhe kam qenë zëvendësministër e brendshme, më lejo të them që nuk ka shqetësim për sa i përket çështjes rivendosjes çështjes vizave, dhe sigurisht ka një procedurë edhe nëse ekziston kjo gjë, nuk bëhet në ato forma të cilat janë trumbetuar në media. Sigurisht në momentet caktuara nëse ka rritje të numrit të azilkërkuesve për arsye të ndryshme, intensifikohet marrëdhënia ndërmjet dy shteteve. Shqiptarët e gëzojnë lëvizjen e lirë që në fund të vitit 2010 dhe mendoj që është një e drejtë, e cila nuk do të cënohet. Pavarësisht kësaj, është shumë e rëndësishme që neve të respektojmë gjitha rregullat që kanë të bëjnë me detyrimin Schengen, forcimi kufive dhe kështu me radhë. Kështu që në këtë këndvështrim mendoj që me Hollandën kemi pasur bashkëpunime pak më intensive, si rezultat i disa shqetësimeve që mund të jenë krijuar, që mendoj që përsëri jam shumë e bindur që janë shumë shpejt të kalueshme. Në fakt, pa dashur të heqë ekskluzivitetin, por sonte është i ftuar zoti Xhavaj, ministri i Brendshëm, për diskutuar pikërisht për vettingun në policinë e shtetit, por shkurtimisht meqense keni mbajtur edhe detyrën e zëvendës ministres së Brendshme. Është domosdoshëm ky hap? Mendoj që është e rëndësishëm dhe jam përderisa keni dhe ministrin të ftuar, ai do t'ja shpjegoj më mirë këtë gjë. E ka thënë, e shprehu pra qartë edhe në fjalën e tij, ashtu sikurse edhe kryeministri që vettingu është e rëndësishëm. Nga ana tjetër ne japim një mesazh për forcimin e institucioneve, në këtë rast institucioneve që kanë të bëjnë me rendit dhe me sigurinë në Shqipëri. Kështu që do të konsolidohen gjitha hapat, përfshirë dhe paketa ligjore, dhe jam e bindur që do të jetë një proces transparent i hapur dhe që do të sjelli rezultate pozitive në vazhdon dhe të gjithë reformës në drejtësi apo vettingut që tashmë ka filluar. Në fakt, parlamenti duket se ka filluar me një lloj intensiteti për t'ju futur edhe jetës parlamentare, duket sikur do të ketë edhe ato lloj debatesh pozit-opozit, sot është artikuluar dhe ideja ngritjes së reformës zgjedhore. Pritet që të jetë një parlament më i maturuar se sa në ato të kaluara, zonja Gjebrea, pasi dhe pruret janë të shumta nga të gjitha krahët politike. Unë jam një deputete e re, kështu që për mua është një përgjegjësi, po nga ana tjetër edhe po themi jam në fillimet e mia për të dhënë komente. Mendoj që është e shpejtë që unë them se si do të jetë ky parlament, patjetër që mendoj që ka prurje shumë pozitive dhe nga ana tjetër edhe deputetë cilët kanë vite që japin kontribut në kuvend, në parlament, kështu që ndërthurja e ekspertizës apo eksperiencës me prurjet e reja më duket në kombinime të gjetura. Patjetër që nga ana tjetër kjo nuk mjafton, cilësia shumë e rëndësishme dhe mendoj që do të kemi zërin e mjaftueshëm për ngritur të gjitha shqetësimet, të kemi një debat konstruktiv dhe të mos përfundojnë ato, po themi, skenat qesharake dhe të shëmtuara që të gjithë kemi qenë dëshmitar ditëve të enjte. Shpresoj që të mos i shikojmë më këto, qoftë në seancat plenare, qoftë edhe në komisione,
dhe këtu kam parasysh dhe Komisionin e Sigurisë ku unë bëj pjesë. Zonja Ermonela Felaj është kryetare e Komisionit e Sigurisë. Jemi 2 gra në një ambient, po themi, mashkullor. Shpresoj që të jetë një komision i cili në fakt ta zgjerojë edhe atë, po themi, problematikën apo gamën me cilën diskuton. Siguria kombëtare është e rëndësishme, por çështjet e sigurisë mund të konsiderohen edhe në një koncept pak më të gjerë. Po do kemi rast ndoshta një herë tjetër flas. Për të cilat sigurisht bashkëpunimi institucional i vendeve është mjaft i rëndësishëm. Patjetër. Në fakt, edhe diçka, meqenëse jemi në minutat e fundit, sa i përket sërish tek parlamenti, një mazhorancë me 74 mandate konsoliduar, është ky një shans mjaft i mirë për të majtën, për të bërë të mundur ato që nuk janë bërë dhe për të mos mbetën më në kuadër të premtimeve elektorale. Po. Ne morëm atë që kërkonim dhe shqiptarët na dhanë atë pikërisht vot majoritare për të çuar përpara reformat dhe për atë për cilën ne të gjithë e kemi thënë tashmë për të ndërtuar një shtet të së drejtës, se të kemi më shumë shtet, punë dhe mirëqenie, pavarësisht se duket një, po themi, fjalë të cilat përsëriten shpesh. Dhe mendoj që ne do të kemi një përmirësim të punës të qeverisë pra Rama 1 dhe në një konsolidim të gjitha reformave të nisura, patjetër që është shumë e rëndësishme për të patur edhe një opozitë konstruktive për të qenë edhe ajo, po themi, oponentja e qeverisë. Dhe për të përfunduar, sa i përket dhe bashkëpunimeve të qytetarët, kryeministri Rama bëri në fakt një tur, pothuaj në gjithë Shqipërinë, sa i përket edhe komunikimit dhe ndërveprimit për të qenë më afër me qytetarët. Sa të rëndësishme shikoni këtë lloj bashkëpunime, po të marrim konsiderat dhe urdhrin, nëse mund ta quajmë të tillë, që u dha ministrave për të qenë një herë muaj në kontakt me qytetarët, por që sigurisht kontakti nuk mund të mungojë edhe përmes deputetëve. Shumë i rëndësishëm, edhe unë vetë kam qenë pjesë e gjithë dëgjesave gjatë muajit korrik mbas zgjedhjeve dhe në fakt në pamjet parë dukeshin sikur mund të ishin përsëritje gjithë atyre dëgjesave që ne kishim bërë me komunitetin gjatë fushatës, por nga ana tjetër ne arritëm që të marrim shënim vërtet shqetësime reale, cilat tregonin vërtet mos funksionim të disa strukturave dhe nevojën për një përmirësim të shërbimeve. Jo më kot, kryeministri tashmë ka bërë dhe një reformë për sa i përket mënyrës se si disa nga institucionet do të punojnë, apo disa institucione të panevojshme, apo qoftë edhe ajo hallakatja e njerëzve nëpër dyert e shtetit për të marrë një certifikat e kështu me radhë. Kështu që në këtë këndvështrim mendoj që të gjitha ato opinionet e njerëzve kanë qenë shumë të nevojshme për të ndihmuar qeverinë dhe për të qenë sa më efikase dhe për të qenë në shërbim të qytetarëve. E qartë, zonjë Gjebrea, unë falenderoj për prezencën në studio. Kënaqësi. Faleminderit juve.